Vangjosh Dako kërkon lirime nga qelia. Më 18 korrik, ish-kryetari i Bashkisë Durrës do të dalë para apelit të posaçëm për ndryshim të masës së sigurisë arrest me burg, me argumentin se heqja e lirisë ishte e pabazuar në prova dhe ligj. I zyrtari i lartë u arrestua më 6 qershor me urdhër të SPAK, që e akuzon për shpërdorim detyre në dy raste. Hetimet përfshin procedurat e ndjekura në dhënien e një tenderi për blerjen e projektit për zhvillimin e vijës bregdetare nga zona e Brylit deri në Curila, si dhe lejen për ndërtimin e një pallati që përfundoi me 4 kate shtesë. Dako i mohoi akuzat në gjyq duke thënë se gjithçka ka qenë në dorë të specialistëve. Bashkë me Dakon, SPAK lëshoi dhe 8 urdhër arreste të tjera për zyrtar dhe ish-zyrtar të Bashkisë së Durrësit, si dhe ndërtuesin e pallatit që u dëmtuarën nga tërmeti 4 viteve më parë. Ata akuzohen për shpërdorim detyre dhe falsifikim dokumentash. Në rastin e tenderit, gabimi me një presje dhjetore në llogaritjen e sipërfaqes u bë shkak për 10 fishimin e vlerës së fondit limit, nga 21 milion lek në 210 milion lek, me dëm 18 milion lek në buxhetin e shtetit.